Kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltazi, Faik Nika, së bashku me sekretarin Lindon Gjelaj, zhvilluan një takim pune me Ministrin e Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Republikës Kosovës, Ajrullat Çekun, me bashkëpunëtorët e tij. Në takim u shprehën kërkesat për nevojën e bashkëpunimit, koordinimit dhe mbështetjes institucionale për projekte dhe aktivitete konkrete, njoftoi KKSH-ja. Në takim u kërkua konkretisht për nevojën e mbështetjes për librin dhe botimin në gjuhën shqipe, qarkullimin e ngjarjeve kulturore që shfaqen në Kosovë, në Shqipëri dhe në trevat shqiptare në Malin e Zi, shfaqje teatrale, promovime, ekspozita, shfaqje të ansamblit kombëtar, tjerë projekte për ruajtjen dhe promovimin të trashëgimisë kulturore të shqiptarëve në Maltëzi. Sipas KKSH-s, ministri Çeku ka shprehur mbështetje të plotë për realizimin e projekteve konkrete për promovimin dhe ruajtjen e kulturës dhe identitetit kombëtar të shqiptarëve në Maltë të Zi.